Në vlerësimin e fundit për sa i përket gjendjes së tregut të punës, organizata ndërkombëtare e punës me qendër në Gjenevë paralajmëroi se pasiguria e lartë dhe e vazhdueshme mbi gjendjen e ekonomisë globale po pengon investimet e biznesit, po gryen pagat reale dhe po i shtyn njerëzit i drejtohen punësimit informal. Kjo mund të përfshijë shitjen në rrugë, të qëndruarit në shtëpi ose kërkimet në pikat e grumbullimit të mbeturinave. Në përgjithësi, organizata parashikon që punësimi global do të rritet me gjysmën e normës së parë në vitin 2022, me vetëm 1% për 2023-in. Gadalsimi jo vetëm që do të ndikojë në përparimin e mëtejshëm drejt uljes e niveleve të varfërisë, por gjithashtu do të ndaloj rritjen e mëparshme të standardeve të jetesës për punëtorët global, të cilët do të kenë më pak mundësi në dispozicionin e tyre. Raporti për punësimin botror dhe tendencat e perspektivës sociale për vitin 2023 i kësaj organizate paralajmëroi se shumë punëtorë do të duhet të pranojnë punë me cilësi më të ulët, shpesh me paga shumë të ulta, ndonjëherë me orario të përshtatshëm. Ekonomitë në mbar botën po vuajnë si rezultati tensioneve geopolitike, duke përfshirë luftën në Ukrainë, si dhe pengesat në zinxhirin e furnizimit dhe rimëkëmbjen e pabarabartë nga kriza e shkaktuar nga pandemia COVID-19. Së bashku këto kushte kanë theksuar një periudhë stagflacioni për herë të parë që nga vitet 1970. Kriza e kostos së jetesës aktualisht, në të cilën të ardhurat nuk kanë arritur të përballojnë inflacionin në rritje, po i shtyn njerëzit në varfëri absolute ose relative në të gjithë botën. Inflacioni i çmimeve po ul kërkesën për madhra dhe shërbime nga vendet me të ardhura të ulta dhe të mesme, duke kërcënuar punësimin dhe vendet e punës cilësore, përpara se ato të rimëkëmben plotësisht nga pasojat ekonomike të pandemisë COVID-19.